Shandy Gilbert, mirëse vini në kanalin ton. Unë jam Stacy. Unë jam mami Stacy dhe edhe mami Eleni që tani nuk është këtu se po bën detyrat. Po e vazhdojmë ne këtë videon këtu, po e fillojmë unë me mamin time. Edhe sonte do t'ju tregojmë një darkë alla shqiptarshe. Jemi pak më tur sepse para neve kemi hallën, nonën, që është mami e mamis time, babin edhe kushërim se është Bani. E njefni, po e njefni. Edhe tani mami po gatona. Edhe Monda po nuk është para nesh, është te dhoma. Po mrapa, avash do ju tregojmë gjithë. Okej, Bani anke. Mami po gatun graminja. Të ragun për makaronat, graminja. Të? Se si që makaronat jam këtu. Këtu kam bërë një pull edhe vezëzime. Edhe vezëzime që zdo të mundojnë këtë tavolina shqiptare. Vezëzime, uledja, të kështu gjonash. Edhe buke. Edhe Monda me Hallën Lete dhe Bani na kam pru disa pjata. Këtë qërë është? E gjithmon pjata. Gjithmon pjata. Quindi janë per tavolina e mërma bukur. Se nuk i di, nuk i pati, nuk i pati. Jo, ti atrekoj. Atere, po pjatët i kam shukur për pare. Janë nga Maison du Monde, këta janë pjatët. Mrapa. Këta janë pjata me vitë supë. Gjellë. Ok, se hikë të siper. Që të një jemi si jemi, Stacy të t'i like-en edhe t'hajme edhe darken më të pjatët që në ka si e lhava. Ma pa kemi kësa pjata? Po, po. Kështu se jam pak më të mdaje. Se të një, kështu, një, dy, dhe tre. Wow. Jo. Kështu. Super. Pritë të filmoj mami se s'duket, një? Abe, duket. Dhe ta jetë akum të reguar. Ok. Brava. Ashtë ora 8 e 1 minutë. Edhe... Qa nëne? Qe nëna si përgatite, shishim. Ate, ti kim rallë, këmu këto është video jonë, sepse sot është dita 22 mars edhe sa doli video. Atere, fillojmë nga Monda. Kjo është Monda. Ciao, përshëndetje. Këto është nona. Këto nona. Përshëndetje të gjithëve. Rite, ta projmë. Këto është Hala Leta. Mua. Abe, babi e njefni. Babi e njefni, babi e njefni. Edhe, këto është. Ma zbëgështë të tanë, kanë shi kuja. Një, dy, tre, Bani! Qa është vlaj Mondes? Edhe vabe, Beatrice. Di qau, Bea? Tuje qau. Qau, Bea. Shkojme edhe të Eleni. Ele, unë me mamin kemi filluar një vlog. E kemi filluar për ti sepse zduna me të ngazhuar sepse jetu bërë dytyrat. Përshëndeti vlogun. Përshëndet gjithë dhe guys, unë tani jam të mëruar dytyrat edhe të shifimi mrapa kur Darka është gati. Edhe do të provojmë me ju. Do të provojmë me ju sigurisht. Këmë këmë jam është të bërë akoma graminja. Është ora 8:03, jo kam thonë prisë, shikohet. 8:03. Edhe unë përshkoj e në. Aja, shumë. Ne e bëha në nërë portë në kapë. Më në postë, më në postë. E se, tërgoj portë në kapë, a një të të lekanë. Ta një së të një. Ta një së në. Ku janë portokallët? Ja ku janë? A shikojnë pak, hajde shikojnë. Portokalla, kemi reqel, kemi esagjera, kemi ftun duke. Si dhe shkruj? Halo me portokallët. Halo me portokallët. Ose? Bra! Ose? Si? Lepa! Bo! Si me do!
Se bukë? Comunque nonna ka bër birek, po, birek me shumësh dhe edhe kadaif. Ai hapë mo. Rusha. Drejt me trupin. Apriamo una fondazione per i soldi. Me la posso donare nonnes. Hanon, e tu su sta di ciò? No, no, che sperdono. La bomba, non qua in terreno. No. O va, vi ho detto, nonna, di qualcosa e chi è? Nonna, shkesh me dhomë. Kanë humë dhomë të nonë. Kanë humë, gjyshi bëri, gjyshi dhomë. Gjyshi, mosha laj ka bunë, ka bosi djali ri, gjyshi me ata dhomë. Dhe i bosh edhe ti? Mhm, dhe i bëjnë në nonë, pa më ratë. Unë për ugletë a volire, mami shikoni që farë ka përgatitur me monde. Oshtë tip një aperitivo. Ulli, pak salatë, salam, djathë. Edhe kështu, tani do vejmë pjatat, një këtu, një këtu, një aty, që desë mësë me marë flakë, një këtu, një aty, edhe bodhë. Bravo, shëfë si e marë në dorë. Se kamarjere që e këtë jostesë. Avete finito? Sì, io scrivo in maruio. Io può finire? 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 E u kima shqyt pak vonën me Lenin tani përvi do të pesi pak poshtë. Po pëse djerë kam hik me flej gjumë në oren 1:35. Përse kë shua në vonë? Përke kam studiu. Përse oren e parë, nga ora 8 në oren 9, kina një testë spanjolu. Po, që e si me thonë, o shumë e nëjë vështirë, si thua të? Letë? Po. O shtëra 7:40, jo e gjusë, edhe shikoni mami që po bëmë. Pitëm dhëta. Për u glumë krej kravatat të, kështu. Nuk kam, nuk zëve nuk? Jo. Është plotë. Kemi mish. Mirë në gjithë të gjithë dhe. Këtë të vëzhjumashja tjetër. Këtë unazën këto, e kam vetë me bë, sepse është vetë me unazë që kemi. Edhe... Comunque është emri Beatrice. Timin e kam... Shpish, no? No, e kam hum. Kam në flejt e nona. E kisha pak largë. Mu ka heshe dhe nuk e gjejmë dot. Comunque, besoj se ju për këtë natën që kam të dora, keni menduar, kam lexuar dhe komentat. Si pas ju, është emri me një qunit. Intanto... Besoj se s'ka emra për quna me B. Ka Behar, Bujar. Po jo shqiptar. Ku ti gjem këto shqiptar. Kënë, është
shumë easy easy emri Beatrices. Unë shpresova edhe shpresoja edhe mendoja që do të arrin, si thua? Arrini ta kuptoni, sepse B, Beatrice, Stacey, Eleni, babe, s'ka gjon. Si pa që unë do venje unas me shkronjën e qunit, nuk e di. Partes, eh? Qunit huj, po. Që edhe me qenë vla im, si, babe, po, vla im, po, sepse tam të do finja pita e shkronjën e Beatrices. Po, ha? Pero... Tani përveç këpucat, sepse babi shtu për i poshtë. Okej, okay, unë tani mami për hikë. Mi o pafshim. Grazie, qa Ele. Qa stese. Aja. Po shpresi. Kamera dhe... Kuadernën e spanjolë, se kështu i them edhe here, edhe asgjo. Guys, edhe ne arritëm edhe pakë, por do të bëjë shumë shpejt, sepse do të dëllëm nga makina dhe do të ikë shpejt të shkolla, sepse jemi pak qa jo vona, por më vejnë në ritardën. Edhe i kam përmen edhe here gjerat e spanjolë t'i di, mrapa, nuk du mërë aparatin me vetëm, o të marë. Mas të marë tanto sepse sëtë nuk mund filmoj me aparatin. Janë gjithmonë mësuse të të mrena. Por, magari do t'ikë në banjë edhe do t'ja the me telefonin si ka shku testi. Edhe, arrita. Tani po përshëndet babin, edhe ne t'u ngjem mrapa kur t'arim në shtëpi se do t'gatuim drekën, do është të talim, nuk e dim. Përshëndetim këtë të aparat, babi. Shëndetje. Atere, guys, unë tani po editoj këtë video në këto. Edhe po shikoja se nuk kemi filluar, nuk kemi vazhduar e video në ku kemi dalë nga shkolla. Quindi tani jam këto me ju thonë çfarë kemi bërë kur kemi dalë nga shkolla. Atere, kemi dalë nga shkolla, na kardë me morë bani me babin. Edhe mrapa kemi hikë me një pizzeri. Edhe kemi hunger pizza. Kur kemi hunger pizzën, kemi ardhë në shtëpi, Eleni ka hikë në gjimnastikë, nga ora 3:05. Unë kam nejtë në shtëpi me bërë pak shoqëri Mondes, edhe banit, edhe Halles. Edhe sa arriti Eleni, kemi dalë, edhe tani mund t'i lej klipat e tjera. Atëherë guys, unë me Lenin, kemi arritur nga shkolla, kemi hikë me hunger drekë, me një pizzeri. Mi ka lënë këtë një. Edhe tani ne po dalim kur se Leni jam të në shtëpi. Sepse? Jam e lodhur se ishe në gjimnastikë. Ne të përshëndesim të shifëm mrapa. Kurse unë, Monda, Halla, Leta dhe mami dhe Beatrice do dalim pak në Modena. Edhe asgjo. Edhe unë s'kam hikë në gjimnastikë sepse kam kalu pak me kone kushërit e mja. Kurse Leni ka shumë shifë dhe Lini. Unë s'kam hikë asë dhe sepse që është lëritu video. Na, frit. Ne dolem pak, tani jemi këtu në Modena. Tu bërë gjiro. Tu bërë gjiro. Manda shtu që e pasegjinen. Po që li provin tanto, almeno. A shtu bërë disa prova? Po. Hajde. Se kështu, kur dhe një momenti, jemi top. Jem gati. Po. Ciao. Po shkojnë siper? Ah, jemi shumë afër pritni. Po shkojnë siper? Bea, di ciao. Ecco. Sento Bea. Hey guys, kemi dalë nga Zara, është ora 8:10. Kemi mbyllë dyqanin të themi kështu. Edhe kemi bletë disa gjëra. Mami ja ka bletë Halles, Halla na ka bletë neve. Kështu e kështu? Kemi bletë patuzon si shqiptarë.
vabbè. Edhe tani do të marrim një çaj jeniestate. Bro, un kam blesh një trench të bukur se. Ora. 80 euro. Më pa kur të arrim në shtëpi do ja tregojmë gjithë gjërat. Ai visto. Ja çantat e mamit. Shikohen? Ja, Chanel, Louis Vuitton. Po, tu menuja. Qui è acto? Peccato. Ciao. Mamma, c'è tu bari. Atere, guys, una rita ne shpi. E dhe tani do ju tregoj çfarë kemi blejt. Eleni ka shikuar tani, por gjinxat Eleni do vin. Comunque, vini here këto. Atere, janë kështu, janë këta gjinxat këto. Këtat pushe këto, është kje kodi këto. Po dhe shni. Vetëm se ndoshtë më rrim pak të vukla. Nuk e di. Kumë kjo është aje që kam vejtë të takimi bashkë me ju, po besoj se edhe kje më rrim pak e vogër. Kumë këta na e ka blejtë Hadaleta, falim dhe të putim. Bani me mund dhe me Halen kanë shku në Vicenza, kanë në Hika. Edhe, do dini një gjo. Kur dolim nga makina, mami dha çelësat e makinës mundes. Mondi i mori me vete, veti të çantat, harrum, tani ata janë, që edhe pak një orë arrin në Vicenza. Kanë hikë këtu si ishte ora, kanë hikë gati nga 40 minuta edhe janë gja për rrugë. E kanë çelësat e makinës. Çelësat e kanë atje, por ne kemi... Ata çelësat për riserva, nuk i di ata asë njëherë. We just friends, what are you saying? Atëherë guys, Eleni tani po mbaron detyrat e anglishtes. Shikoni këto. Kurse ona po shikoja disa appunti. Edhe tani do të bëj çantën gati për nesër sepse unë detyrat i kam bërë. Do të shkarkoj video sepse do të filloj me editu këtë video në këto, se do dali nesër për ju shtunë. Edhe asgjë, do të rrugdoj edhe pak rrobat që kam këto. Edhe bodhë. Atere guys, po, jam në prapun, sepse jam këto me ju thonë se video mbaroj. Po, jam të bëron në bëdhjën e video sepse Eleni është të fletë gjumë, edhe Beatrice është të fletë gjumë. Kemi rrugullar kretë shpinë që Eleni me mamin ka rrugullar kretë shpinë, unë kam edituar videon. Sa po mbarova, edhe... Shpresoj se kjo video këto vju këtë pëlqyar, po vju këtë pëlqyar, bëni një like, bëni një subscribe, amant ju lutem, se edhe pa kemi 80.000 subscribe, edhe avash po afrojemi ishin mi, edhe kështo, bëni shumë po shumë subscribe, shumë like, bëni share video në, hiki nga bëni follow në Instagram edhe në TikTok, në linkun poshtë info boxi, edhe asgjo, të shifemi të martën, nuk di akoma oren, por të shifemi martën. Me një video, në shkruajni poshtë e komenta qëfar video dëshironi, një challenge, prank, vlog, nuk e di, shkruajni ju poshtë e komenta, interagoni, se di. Edhe asgjo, unë vjë puthë fort, ju dua shumë, miru pafshin, të shifemi të martën, edhe love you so much and bye bye, mua!